Ashtran në rritje i kemi e gëve nga Kosova, me i krasu statistikat e këti viti me vitit kaluar, dhe se me ndoni që është konë rritje? Tri viteve të fundit ne kemë pasë një numër pra forsesht prej 105-110 mjek në vit, që largohen, kurse në këtë 6 mujorë që kemë 7 laj, do të të është rritë për 10-15% tendenca për largim nga Kosova. Se me ndoni që pikrish këtë vetë ka pas tendencë për rritje? është dëshprimi malë, një kushtet e punës do të tjemë shumë real, nuk është përmirësuar asgjë në kushtet e punës të tyre, nuk është përmirësuar asgjë në ofrimin e mundësive për shkollim adekuat. Ne tani shumë shpejt besoj që mrena 10 ditës do dole me një analizë të cilën e kemë bo për kushtet e shkollimit të specializantëve tek ne dhe qka i ofrojmë ne ata dhe qka presim nga e shkollim dhe atëherë do të kemë një qasje pak ma ndryshën shpesoj nga qeveria sepse është do të kyqet edhe Ministria Arsimit dhe e treta vjen qështja pagave dhe nëse këto trijat kanë fillu veç dështojnë, nuk shihet që një përmirësim apo një tendencë që kanë pasë qeverit e kaluare për përmirësim, atëherë dhe do të vazhdojmë të iku. Qëka është alarmantë të thotë se përkundër që është bo mjaft propagandëse për mes specializimeve në mos, do të ndalim largimin e tyne, në mesin e këtyne 70 janë, 25 janë që kanë fitur specializimin, do të largohen. Alarmante është edhe më shumë qështja, se 10% për këtyne janë që janë në mardhonë një punë, janë mjekë të rritë të specializuar dhe të cilët shojnë jetën. Për shkakt kushtëve ju të përshtazmet punës? Për shkakt kushtëve, sepse të kotë specializosh, kotë arrinë një nivel, edhe me investime ma shumë private në shkollimet të vazhdushme dhe pastaj ku i implementur ato? Jo. Dhe si do mos do të në kohë pas kohë që egzistojnë hajka ndaj vetë mjekve.